Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët të një video e për gemi. Mirë se erdhët shqipe të epizodi i ri i lojës Red Dead Redemption 2. E dini shqipe gjithë ku kemi mbet. Të videoja e kaluar kurse ka po, duhet me po, ku e kena dhejs këtu një zjarë, një camp, edhe për me mujt me shfridzu, dhe me thonë një koq shkurt. Për me mujt mu bot dit, se jena kon natën ato ku e kena kry, edhe natën nuk ka qenë misioni i hapur për mu takuna me dëqin. Këto e dina gjithë. Kështu që dhe me thonë Daci nuk është larkë për qëtu. Edhe dhe me thonë tash mujna me shku të Daci edhe mu taku me ton. Edhe me nis me Dacin sat misionin. Sepse dhe me thonë s'kina mujt atë dit. Sepse që shpjo thonë dhe me thonë ka qenë vetëm not. Dhe me thonë edhe pat mjegull që aty që sa shpejt u hek mjegull. Kështu që Daci ku ka kogja. Okej, në me qëtu e kina pas, apo? Po, se unë e ku mik pak ma larë ku më shku, shka ku... Se së mu isha qëto me nërejsh një kemp, se kempi nuk lejohet ofër ku ka banur. O papet, gabim hina. Kali si kal mobe. Okej. Ta shërmi qa kena pas me bon shqipena me dëqin më spari. Nuk e kam idin, po e di që i kena kryt dë misione, a dit që kena shku edhe kena shliru pi, që kena shku taj treni, që kena vrapu mas trenit për mi kap atë të burgosërit që i ka pas në kafaz, e pi kafazet ata jenë ikpi aty. Ta shojmë tash. Of course, of course. Oh, and here is my dear friend, Arthur Callahan. Boy is a hunter. Boy is a killer. Arthur, you've met but not been introduced to Mr. Oh, I'm so sorry, Sheriff. Well, how are you doing, sir? I'm fine. Tough business you boys had. We did? Well, there's no need to pretend with me, sir. Life can be tough. So it can. And no man owes another anything. No, sir. But still, I feel you were hard done by. Losing your employment like that. But still, here in Rhodes, we have work enough for honest men. Oh, that's some strong stuff. Still, don't seem to be doing you any harm, I guess. Exactly. Whoa. Excuse me a moment. Ko ka deshi për ky sherifi, polic, sherif. Po s'ka pi alkol I shumë. told you we was moving up in this world. Deputies. You have finally lost your mind. Amongst these drunkards, hillbillies, and slavers? Good, honest thieves like us. Oh. We're bound to be moralizers in a place kinda- like this. Oh, Sheriff Gray, you are back. Now listen, sir. There is shine in them woods, though, and it is costing this county its good name, and the state a whole lot of income. You boys wouldn't mind rooting it out. Maybe we'll make you permanent. I gotta sit me down a second. Not a problem, sir. Not a problem at all. You are in safe hands now. And people waste time with the temperance movement. Liquor never dulled a good man's senses. Jene to i po shqipe që këta dytë ja kanë marrë aty në sherifave atë begjin edhe kanë vendos këtu në qest. Climb on up. Let's go. E kanë vendos shajin e sherifit këtu, dhe me thonë sherifi i pjaft, i dehur, nuk e ka ditë që ky amur. E unë i thash këti, Ride with Archibald. a je normal, që shpja morri se me bon me na po nuk e di pse i kanë vendos në ashta me menu tjerë që And your jena friend na is polis. behaving himself? Oh, yes. I think he's learned his lesson. Congratulations on becoming a temporarily deputized citizen of Scarlet Meadows County. Most towns just get bounty hunters to do their dirty work these days, but Sheriff Gray believes the law should keep the law. Now, I'm sure I don't need to remind you there's a chain of command here. There is? Dang straight there is. This is a dangerous business, but follow my lead and you'll be just fine. Sure. Hey! Archibald wants to remind us he's in charge here. Of course. Who else would be? But you were a big help with them Anderson boys, and I put in a very good word with the sheriff on your behalf. We appreciate that. We rounded up the others soon after. I'm pushing for the rope myself, but that's by the by. So, these moonshiners. Not just any moonshiners, Braithwaites. I told you about the Braithwaites. Pretty sure you did.
old cotton family had a fortune at one point until, well, a few changes in the labor laws. Now they're dealing in moonshine. We found their stills hidden all over Lemoyne. Quick as we destroy one, another one pops up. You could call it a pitiful fall from grace, if they had any grace to start with. I have no time for tax dodgers. Not to mention the fact that Catherine Braithwaite has a rather expensive interest in thoroughbred horses to maintain. But I heard something about it being gold these families were fighting over. Well, that's the rumor. But the Greys and the Braithwaites think the other stole a fortune from them. But it happened so long ago, I don't know for sure if it's true. Must be tough being rich, huh? So I imagine. Jena të shku Shqipe me një vend doket me marr moonshine. Moonshine doket është raki, diçka të vend. That badge rather suits you, Mr. Doket, W. çaj sherifi na tha, unë po shkoj me këto. I thought so too. Does it feel good to be back at it, serving your country? I wouldn't go that far. Po nuk e di pse e kena marr këto me qeli për mas, këtë kafazën. Whoa! Hold up. You see that wagon? A peshet qatë vagonin po thot që aty? Po? Qa ka i vagoni? Qa ka kjo vagoni? Mos ka sene me marrë këtu. Damn flies! I swear they got it in for me. You could try Që është spaska më, qa spaska bile? Apo që to më thire kjo, ha? Eyes open. Ka mundësi, po mu isha me marrë bile dishka. Po edhe spaska bash edhe shumë, po qyni njeri ku kuka. No. This must have happened recently. Po s'ka ndodh vrasje që tu po thot. Okej, po s'ka ndodh vrasje po Hey, thot. come have a look at this. Oh, shit. Look. Suit and tie. One bullet clean through the forehead. Well, my money says this is the handiwork of a gang called the Lemoyne Raiders. Impressive. You got a keen eye. Let's see if we've got any identification. Okay. We should get going. Okej, I'll send someone over here later to clean this do me up. thonë Shqipe ka po këtë njerin këtu që është i mbytet edhe po thot që ky do këtë pi nje se kush ja ka bon qeton këtyne. Po thot Lemoyne Raiders. Është një gang tjetër, jo Shqipe gangat o Joyous Call, që na i njohim, po gangat e tjerë që quhen Lemoyne. Lemoyne Raiders. Dhe me thonë jenë gang tjetër që besoj ky po thot që ata ja kanë What bon. we can do here. Edhe kjo gang është shumë e keqe Shqipe. Would you mind taking the reins? I want to have a look at these papers. Sure. I'll direct you. Aha, po më thot ajde ti vozit. Po më nej me ngiz. Unë po thot jam të lexoj çat letra, që ja gjeti çati burrit Frederick Mitchell. aty brenda. Lemoyne State Legislator. Poor feller. Hey, Ouch. slow it down a bit. Çfarë mjegu? Yes, this certainly smacks of the Show Raiders me. to me. Bunch of ex-army free staters without an ounce of respect for the law. Go right at the crossroads. Sure sounds like you fellers got your work cut out for you around here. Bear right again here. Oh, and I know the Braithwaites are in business with them. No shame. Trash begets trash, my Uncle Reginald used to say. He had a few stories, let me tell you. Town preacher and town sheriff. Would drink a sailor under the table before breakfast. He had one tiny hand, like a child's, on the end of a grown man's arm. But anyway, this tells you what kind of people the Braithwaites are, selling moonshine to murderers. Here we are. So what was I saying? Something about the Braithwaites, I think. Even saying that word makes me sick. Now, anyone we find here, we bring in alive, understood? Okej, dhe me thonë kena Shqipe na me një ven, që e to e po të gjithë, që on Shqipe një ven këtu, Round them up. që e to e po që po qet avull, nuk on Shqipe mjegull, po avull ku kam dukur. Ku be di, nashta të dal për jujit, që shtu diçka, se di Shqipe, nuk e di veç.
Ky quhet swamp, ky veni këto, ship swamp. Okej, po më thot me ul kryt. Dhe me thon moonshine. See? See? What did I tell you, boys? What did I say? I said this place was crawling with vermin, and we just found ourselves the rat's nest par excellence, as they say in Paris. My aunt, she went to Paris back in '78. How are we gonna handle this? Well, the way I see Actually, let my friend here decide. He doesn't have your fine way with words, but he is definitely the man for the job. Let's split up. Arthur and Bill, me and Archibald. You boys want right or left? Okej, jena të do shipe me inqa aty te qata njerës ku janë të bon diçka, e ky do që po më thot, vendos ti, mu po më thot, apo shkoni ka una mojta, ka una djath ju. Okej, po shka ju në ka e mojta. We'll take the left. Let's stop these filthy degenerates. Ajo, moonshine, vetëm pak, moonshine ko kanë njerëzit po qujkan. Në falni shipe se ko edhe kësi qka pijet moonshine, në falni. Said. We need them alive. Let's just knock them out and then tie them up. Okej. Deputy Williams. Okej, dhe me thonë shipe po duka që ata njerëz mi bon knockout, mi au vedijan, ama jo mi myt. Do me thonë shipe moonshiners, ku ka njerëzi, se ka dhe pije moonshine, që ato unë e thash se pije, po moonshiners po quj kanë këta. Okej, vesh po do shipe me bon knockout. Okej, muj mi thonë Billit me bon knock ose une. Ajt Billit për thonë për Think you kësoj. take this one, Bill. Ajt Bill. With pleasure. Ajt ta shojmë Billit që shpjabën. Bill, let's go. Nice, nice, nice. Lidhja durt. Okej, këtë tjetrin e kam unë pra. Nuk duhet me na po. Okej, edhe një e kena që tu shipe. Që tu i kena edhe një. The last one, get him to the wagon. Okej, koka që ky i funit shipe. Që ky koka i funit. Po që mëre moonshine, po unë e dita mëre që rakisi thejnë moonshine, që a mo këta po quj kanë moonshiners që po punoj kanë qëto. Ka me qaj ka ro. Okej, t'ja lidhën durt. Ta kapëm shipe këto. Good work, gentlemen. Po e dita mërë unë që moonshiners, që ty ne i thajnë shipe moonshine, që ty ne, që ketu pi a i sherifi që ketu pi. Po në dita së zdi qa po ndrej fjall ka njëherë shipe. Ka njerë mirë për thonë, po, se di. Së pas ka vyt hiq mërë këta armët zi qa po marë, pa lidhe, me ngarku vetën. Add him to the pile, Arthur. I think that's it. Well, what do we do now? we better destroy all this. Any of your boys can handle explosives? Sure. Anyone but him. So, I think you're real funny, don't you? Okej, dhe me thonë shipe, po duka mja prish ki qëto moonshinat, qëto pijet. Që i kanë këta këtu, po dohet mja prish. Me marë dinamitin. Edhe me shku e me bo plant. Një dinamit. Dhe me thonë qëtu, ha? Tash do të me call. Aha, do të... Aj pas na call, mërë, ikë për me këtu! Pasha zotin, më falni shipe, amo pasha Allahun, pjo bëj be që nuk e ka dhez. Last time I'll mention it. Oh my god. A besoni shipe nuk e ka, nuk është një iq su një o vlog, qysh e dita una e call e ky. Ka qam ka tut edhe e kum ditë se so i ka mu, ha? Ja. Qyre, a peshe as që pja vendos shkrepzën aty. Okej, tash mirë është. That belongs to the Lorne Raiders, you sons of bitches!
shit! We got men over here! Që to shipe që unë ja prisha ko kanë kont që ati qasoj gengës lemojnë. E kena orë nam ja prish gengës. Tyne kokan. Alright, boys, we're putting you out of business. We're taking blood for try that again. Ka njerë po në shumë shtirë. Një godit ta. Qas për rrok mëre. Qashtu. Look out, we got more coming up. Qashtu. Edhe këni pak. A ka këni. Ka njerë, lema bethikan. Qashtu. Se mu ishe dhe pi afer mja kajt në nëse ta shëri të pi diçka se... Oh! Ku? I don't see any more. Do Ky e ka godit. Ky e ka godit. Let's find Dutch and get out of here. Ta shipe e kuptova une. Da me thonë ky veni këtu, Coca-Con, pijët që për këta për përdojnë pije, shikoni me këto burët këtu. Da me thonë që kesh Mund shine, ko kanë konto e zi këtu, ko kanë konto e po që të rakin, genga që aty në lëmojnit, dhe une, da me thonë, da me thonë kjo është që aja vendi gengave, por që aton pas ka thonë me orë mja prish këty, nëse ta shë kuptova, dhonë. Mirë, po këthejna ta shipe për të doqi, nuk e di pëse s'na erë doqi me në animu njeve këtu, to e di që mirë po aji gjithmonë shipe ka besim të unë e do që e din që dhe me thonë unë jam tamani furt sa i përket çdo lloj situate vështirë e di që ja dalune për që ta i su vjen me një mëriq. Well done. Që po thot bravo të kaf po thot a përshë? Well, as nuk po thot atë ka dosh ndim as kur gjë. Must return to our lives. Seems like we failed to destroy the last of the moonshine. Sure. Would you like us to? Well, I normally take it. For personal consumption, it's sort of part of the job. But I better get back home. Why don't I just take a jug or two and leave you boys the rest to show that there's no hard feelings on account of the war? We are all Americans. Of course. My cousin, Webster, he used to say some of us is not as American as others, if you know what I mean. Only I didn't quite. Come on, you degenerate, no-good, white trash, hillbilly piece of scum. I know you, Billy Lime. Finally. You've always been a piece of crap. Come on, move. We have a life on a land so stupid, a backwater so backwards that even we are like geniuses. Bill, get this stuff out of here. Come on, you ride with me. Okay. Okej, dhe me thonë shipe që shipat e morëm edhe dë mund shajna na për vete, për mi pi. Yes, show it to Hosea. I'm sure he can find a use for it. Bit of trouble back there, Arthur? Ain't there always? From what they was yelling, I think they were the buyers. Old Archibald didn't ask too many questions, so neither should we. I ain't planning to. That was worth the effort, though. Deputized and hiding in plain sight. These lawmen, these two families. I mean, I really think we can play this from all sides. It's got Hosea written all over it. Tash po do të na pak me hec me Dutch shipe. What do you mean, young Dutch?
I'm as strong as I have ever been. Hey, you know what? Why don't I race you back? Okej, po më thot shipe, apo ki qef mull shumë gara, apo thot dej të shtëpia jon, me kuaj. If you say I'm old, prove it. A ki qef mull shumë gara, po thot. Vesh pak, po mëre vesh pak. Vesh ta shy ku e kena shpin, edhe ka kena me shku, a bën me dit mas pare. Se sem të e dit ka kena me shku, na? Okej, nuk e di ka kena me shku, mërë bor. Po. Okay, you're on. That's the spirit. Okay. On my word. Okej. Set. Go. Go! Okej, që po ma qëtë vijen ka me shku. Ik për rrugën se të frita. Hajde. Hec, ba blok të o zemën, ka ljem. Mos mu lodh. Mos e lema në fund dëqin. Për mas e kam, okej. Ka me po shumë nervoz shipe. Nuk e din shipe se unë këtë kalin e komplet shumë të shtrajnë, po dhaja ka të fort shipe. Edhe kjo shipe ka kalin e fort, po apet jemi shipe i vyn ku për mu lodh. Shikane. Aj, s'lodhat kjo beja hongë sha shpirtin. Qyre për që s'lodhat beja hongë zemën. Ka, e. Ko e kom lonë për mas. Shërë më ku e kom lonë. Shërë në shipe ku e kom lonë, vetëm shikane. Ai qa po më bëhë qefi, me shpëtutëm se po më kalën ma në fund, se mu ka afruhe. Mu ka afruhe se e ka dhe këtë shpit kalin e ka. Mos ta lojna ma në fund, ku është mërë më kempi jonë. Ecë mërë mo? Ai sa po më knoqe ta qifi. Qashto, shqyqyr. Kom pas shef shipe se gjithmon në ka kalu kjo ma jetë. I never knew you were quite so good at running away, Arthur. I never knew age had slowed you down quite so much. Well, time is a bastard. When you get to be my age, well, you'll know that better than anything. Be well. I had fun with you today. I was gonna say you're like a son to me. But you're more than that. Kemi kalu mirë po thot sot. Ti e po thot për mu si kur një djallë. Mi kalëzoj juve ky dëqi është i majmoqëm se unë. Majmoqëm se unë është edhe, dhe me thonë, unë e pak ma njeri se ky. Oke, dhe me thonë e krytëm shipe këtë mision, ta shojmë ta shipe i kena 3 misione me sa pishone, edhe një mision e kena të bardh, po nuk është ky mision kështu dhe me thonë, që ta qenë vesh me të verdhin mision. Dhe me thonë një e kena të kësaj mollit, një kena pastaj të Pearson. Oke, ky Pearson shipe është të rej me grune vet. është të rej, dhe me thonë është të fjalos. E pastaj kena me Abigailin. Kështu që shipe po shkojna një herë natë që ky Pearson, që është të rej me grune vet, janë të bërtit shumë. Që? Që? You're not saying, miss. You're shouting. Oh, say whatever you damn well please, but I tell you, if I don't get out of here soon, I'm gonna kill somebody. And if you don't stop hissing at me, I'm gonna kill you. You come near me, sailor, Sure, and just I'll about- slice you up. You put that knife down. What is wrong with you two? I ain't chopping vegetables for a living. Oh, I'm sorry, madam. Was there insufficient feathers in your pillow? I ain't lazy, Mr. Morgan. I'll work, but not this. Well, ain't cooking work? Kjo s'pi pëlqen që kjo puna shipe, po thot s'po nejunet që si punë, s'po du që tu me ne. My husband and I, we shared the work. All of it.
I was out in the fields. I can hunt, carry a knife, or use a gun. But I tell you, you keep me here, I'll skin this fat old coot and serve him for dinner. Watch your damn mouth, you crazy goddamn fishwife! Enough, both of you! Vesh pak, jo shipe nuk koka, vesh pak, se unë kanë një shipe vetëm po sugjeroj që janë, se nuk pe din të vërtet, kjo koka shipe ky është kasap ky knena, butcher, është kasap ky Pearson, e kjo vajza e kena shtina në punë për me premishkja, bashkë me qëtë Pearson. E kjo dhe me thonë e pas ka pos një burë, ma herët. E po thot që kjo po thot burë jem, s'm ka shtin kur që si me punu, me burin tem, ku më shku në gjuheti, po thot unë e di qësh me përdor armë në kësi sene, e aj Pearson për thot, jo, po thot ti ki me punu qështu vetë, tani, po rokën që ato. Well, come with me then. You want to head out there, run with the man? So be it. But we do more than just hunting. We're hunted. And them things hunting us, well, they got guns of their own. I ain't afraid of dying. Good. You need anything, Mr. Pearson? Maybe me and Mrs. Ad are gonna take a little ride. Yeah, sure. Here's my list, and can you post this letter for me while you're there? Sure. Come on, princess. Are you coming with me then, woman? Okej, kjo vajza shipe po vjen me mu pak, me ec. So I've graduated from chopping E vegetables. ky Pearson ma dha mu një letër me qun post. Me qun post, një letër edhe me shku me blet diçka shipe. Në market. Kështu që kena me hec pak me këto edhe mi ble ati Pearsonit diçka në market. I guess. E mora edhe këtë vajzën për me shëtit pak. Taking orders from that sweating half-wit. I guess we all gotta do our share, princess. Where's that letter? Oh, you reading his mail now? Oh, robbing and killing's okay, but letter reading's where we draw the line. Here. Dear Aunt Kathy, You are something else. I haven't heard from you in some time, so I pray to the Lord above that your health has not deteriorated further. Pja lexon letrën e qati shipe. Qaj ma dha mu me qënë post, e kje gruja po të të bëma unë t'ja lexoj letrën se qa ka, e unë shte lexu. Since we last Është e bo zonin si kur ta tikin se. traveled widely, making no small name for myself. Before you ask, I am still yet to take a wife, but I can assure you it's not for a lack of suitors. You ever actually even talk to a woman he ain't paid for? Oh, look. We're all hiding behind something. And what's this? Return to Tacitus Kilgore. Oh, that. Now that's Dutch's idea. All mail to be sent to the same alias. Whenever we set up somewhere new, Strauss, he heads into town. Tells them to start expecting mail from a Tacitus Kilgore, or whatever they changed it to. Here, give me that back. We got work to do. Okej, më rrim shipe në market, po më nejnë qytet. Okej. Ata shipe tash. Okay, here we are. So, what's the plan? I shoot the shopkeeper while you... No, you insane? I thought we was outlaws. Outlaws, not idiots. We rob fools that rob other people. These people, they're just trying to get by. So you head on in there and you buy some food to eat. And no guns. You sure? This time, there'll be time for killing soon enough. What are you doing? I'm gonna go check the mail. Nothing exciting. Okej, kjo vajza shipe po dën, po më thot mu, atë ku më thonë që t'diun e me gjujt. E këtë marr armën, po thot a shkoj t'i gjuj njerëz, ky pi thot e aje normal, atë. Na gjujna vesh kur t'kemi nevojë, për shembull për kur t'na vinë çata, domethënë gengat ose diçka kështu. Ta shipe na duhet me çu kët letrën në post. I morëm rena çete po. Që tu shipe është posta. Send mail. Qëtë letrën.
Ky më doket personi që ja ka çu gruz veta, nuk e di, veç shkruaj ke diçka kështu për një femër. Okej, ja dhash letrën. Ky ja çon tash atyne. Tash po kthen atë vagoni. Tash s'po di ajo vajza shkon me ble si harç për Mr. Pearson apo do tona me ble se di. More strength than you. Hell, my sister's newborn had more strength than you and he came out brown. Ua, që më që shko ka vesh kjo? Try harder. Që më që shko ka vesh kjo vajza? Ka u vesh më kjo qështu? Qëre shqipe pës ka ble diçka edhe që shpi pjaqesin këta këtu, dhe më thënë që i pës ka ble kjo qatë shpejt senet. I think this is everything. Thanks. Here. Take that for yourself, okay? Ka pja bakshish këti djali. Well, give it back then. Jesus. I didn't ask for his goddamn help. Ka, sa e mirë koka ke fem, na i shumë e zota. I'm about done here. Ajde ikon tash. Bukuroshe. Come on, lady, get a move on. I like Sadie, not lady. I know. Yeah, So, you get everything? I think so. Qysh përshirë që i pas ka marrë krejt senat që kanë aty për mas. Pas ka marrë patate, mill, çdo sen, plot sena pas ka marrë. Shumë e mirë koka ke gruja po. Po penguca e ka sopi. Yeah, I don't doubt that. You sure look the part now. Won't be long before you're smoking cigars and playing the harmonica. I'll have you know, I used to love playing the harmonica before. Well, my house. Ma shpejt groj, pel. Gjaj ma shpejt. I know. I'm real sorry about what you know. Maybe I'll keep my eye out for another one. I don't want no pity. Just treat me equal and know nobody's taking nothing from me ever again. Mm-hmm. Just don't kill the camp cook. Mu isha me hongër diçka vesh pak. Që necesita pi. Please. Hey there! Hey. What you folks up to? Kam po të What? You're in Lemoyne Raider country. Keep it cool, You need to Sadie. pay a toll to pass through here. No, I don't think so. You don't think so? How about you pull over right now? Pull over. That's what I said. Hey, how's about this? Go, go, go! Shit! Let's get the hell out of here. Go! Ka qa boni kjo vojza. Okej, duhet që me ik pi këtu. They was gonna rob us. Run this son of a bitch down. Well, you wanted to see some action, lady. Now you got your wood. Ajde tash kallzo vetin ti vojz. You okay there, Sadie? Kallzo vetin ti vojz, tash se thojsh e paras. There, see? Not many still standing now. Told you I could shoot a gun, didn't I? Ka sa e fort koka kjo vojza. You need to prove it. Yeah, you run, you goddamn coward! I think we're good here, Arthur. Nice shooting. All right, I'll drive us back. No, pass those reins here. Why? Because you've caused enough trouble already. I'm fine. Careful now. We showed those bastards, huh? Remind me not to get on your bad side. And they was clearly planning to bushwhack us. You did good. But that's a lot of mess to make near camp. Hope it don't bring anyone sniffing around. Are you gonna tell Dutch? Maybe, if he asks. But maybe not. Okej, jemi kënaqur me këtë vajzën shipe, po na dulën na peçeta Lemoyne Raiders, na ka dal tjetër kush. Genga e limonit, ma mirë thon Lemoyne. Genga e limonit, ku thon unë dinë po kam po thon. Se çeta quhen Genga Lemoyne. E çata që na nolën rrugë neve na thanë që s'moni keni na me kalua, den. Right.
Edhe tha duhet me pagu. E unë I thash apo a? Edhe ja kallzua. I won't be giving you no mail to post anytime soon, that's for sure. I just want a peek in that journal of yours. The mind boggles. Mirë, më rrijëm edhe këtu në kamp, shipe. Killed then, Miss Adler. Not quite. Well, I'd like to say I missed your refined conversations, but I'd be lying. I enjoyed myself out there. Yes, Mrs. Adler did okay. That shopping? Yes, that's shopping. Thank you, Mr. Morgan. Don't mention it. I would ride with you again, Mrs. Adler, if you will ride with me. Maybe. If you prove you can handle yourself. Well, they say I lack finesse, but I ain't afraid of gun smoke. We got this, Arthur. You've already done me a big favor today. Okay, Miss High and Mighty. And... Okej. Qyshe pa që pe krytëm edhe këtë misionin, I ndihmuam këtyne dyve kasapave, se edhe kjo vajzë është kasape, se edhe kjo prejnë mish me këto. S'ka qa me bad. Jo, s'prejnë mish, kem falni shipe se kum gatru. Kjo vajza rrin kuzhinë, se që kjo është që tu kuzhina është. Ky prejnë mish, aja ja përgatit në sen që tu për neve për me hongër. Qa për dyrë në salata, që si sena dhe me thënë përbërsit. Kështu që shipe tash na ka jetë misioni tjetër që është te molli, apo molli që ke qëtu. Shkojna te molli, që ku është. Kje molli kish dosh me full me mundi shka, që kjo. Can I have a quick word? A I sa e bukur kuka. Okej, molli. Hi. Call me Molly, would you? Na! U dak nërishë njerë, nese. Respekt. Arthur, how is Dutch? I mean, how does he seem to you? About the same as usual, I guess. I really love him, you know. But if he... Like he always says, loyalty is everything, so... Arthur! Excuse me, Miss O'Shea. What you want? I bring a gift. The great gift of information. So you got some tip-off, so now I can risk my neck and make you some money while you lounge around. You know, Arthur, bitterness, it works on the inside as well as on your sour face. If you say so, you could go find some other fool to run your errands. Bill, come on over here. Will you be my other fool? You too, Charles. What are you talking about? Arthur's above a little stick-up I heard about. No, I'm not. You just said... Hey, I'll do it, as long as you ride with us. I got a serious medical condition. Yes, you are a compulsive liar. No need to be like that. Charles, have I ever lied to you? I hardly know you. Exactly. Now, you boys should do this. It's easy, and I'll only take a small commission for my information. But it's now or never. Then it's never. Oh, God help me. Fine, I'll do it. Well, what is it? It's a supply wagon carrying payroll, but very briefly unguarded, apparently. As it passes through a crossroads near here where there's an old ruined church before it connects with the rest of the wagon train. Very easy pickings. As long as we get paid or you get shot, I'm happy. You are a sick man, Arthur Morgan. A very sick man indeed. Okej. Mirë, atë që për para se më nisoj se na çka se kuptuat, që ky misioni që pe ke tu nis për çat gruan, për mollin. Mirë, po misioni është tash I këtij. Domethën molli shipe ku kesh në të fol me toja ke të më kallzu diçka se ish dashuru te Dutchi. Çaja gruaja shipe që po quhet molli, çaja te çaja pema çaty. Ish dashuru në Dutchi, ne ke të më kallzu diçka që se pi vjen asoj marrë mi thon, e më tha mu, tu dosh më kallzu diçka erdh ky maqorri. E na prishi, e tash ky po më thot shipe kena një vagon, një përkolis po thot që mujna me vjallë ndoko, ta se diti shka qështu. Okej. Jena 4 veta, të me thonë. Unë edhe ata 2 për mas. Playing lawman or whatever the hell you've been doing. I've been getting down to business. Finding the nearest grog house. Hey, you don't want in on this, Williamson, that's fine by me. Do us all a favor. Head home. Just give it a rest, you two. Just have a little faith for once, will you? I've been scoping jobs like this since you fellers were knee-high to a grasshopper. Once a decade, maybe. So what is it you've scoped here exactly? Okay, hold up here. We should cover our faces. Now, they'll be passing through the cross... Ta veshi bandanën.
crossroads up ahead. Ta ashtu. When? Soon, Williamson. Christ's sakes. Okej, që tu po thot du të me prit se që tu më do këtë vinë ata. Vesh të pi diçka ulën mujsha për jo për këto. Jo për këto. Jo për këto, diçka. Nobody needs to die here. There! You see, Çe ku ka vagoni atje poshtë. Clockwork. Edhe diçka mujsha me hongër për çështu. Okej, çe ku ka shipe ky vagoni. Ta pi edhe një që shipe qësi se pasha zotin po du të pa tjetër me pi. Se zban pa hongër pa pi këtu. Nalno, stop! Stop! Nalno! Now, don't try anything stupid, and we won't do anything unkind. You know, boys, I don't want to get shot, but this is a mistake. I work for Cornwall Kerosene and Tar, Mr. Leviticus Cornwall. Oh, great. So you know him? Who doesn't? I hear he's rich enough to share the wealth around and not miss it too much. Oh, he'll miss it. Okay, why don't you check out round the back? Arthur, help me out here. Okej, po më thot shipe, mja kontrollu pak vagonin. Make sure mos ka nëj sen. Are you gonna give me a hand here? T'ja marrë me që qestin. Let's see what's inside. Oh! Okay, we're looking good. Must be nearly 1,000 here. Shit! Hey! Think I see something! Oh, great. Let's go! Arthur, let's go! Yeah! Ik duhet me ik se na po, na qata gengat e lemojnit, 100%. Hold it right there! Drop your goddamn weapon! Ah, ik. Easy now, boy. There's a whole lot of them back there. Right, fellers! Come on! Do not let them get away! Well, nice going, Uncle! Most guarded wagon in goddamn history! How was I to know? Faster, come on! Janë të më gjujt unë i funit. Oh shit! Get rid of these sons of bitches! Y'all made a big mistake! Let's go! A duhet me ik, a duhet mi gjujt edhe unë e këtyne. Në kallëzani a duhet mi gjujt se pi gjuj edhe unë, po më doko që duhet me ik shipe, nuk duhet mi gjujt se ka shumë. Ka shumë që nuk mu i ketë me myt. What kind of dumb questions? Keep going! We're losing them! Get back here! Go! Get rid of them! Stay with them, come on! A I can You can move fast when you have to! Quick! Get off the trail! Into the woods! Let's shake him and get back to camp! No, we need to find a place to lie low. We can't risk leading Cornwall's men to camp. I want to get you back. Qumër, zabat mys! Ha, marr kuko për mu, mërë. O, zote ma. Back to what you were saying. Më falni për shipe se pasha zotin. Allah, është i ma. Nese se s'ka faj edhe kali. Që tu, po më thot mu më pshef. Get out of here, go on. Nik, beti! Get out of here! Stay until dark. O, po fshina që tu desa tikin që ata. Kuku. Charles, you keep watch for now. Sure. Well, we, get some rest. Duhet pak me pushu që tu, po thot desa të bot nata, që? Për me mujt me ik shpishi pëse ditën ata qarkollojnë. E ku të bot nata mujna ma lirë. Alright. Let's try and get out of Okej, here. ta shu bo natë që be. Absolutely. Shut up, old man. Look, I was just trying to... Shut up. There's a light over by the house. Damn. Pas ka tri që Hey, now let's just keep this calm. Pas ka tri që See what happens. Okej. Is this your place? Kinda. And you didn't hear nothing? Why don't you just tell me, partner, what you heard?
Neve janë të na lyp. Oh my god. I heard some noises out by the barn a while ago. Ain't me. Better not be. O, po thot I kum dëgju disa gjona, po thot e qaja shtalla, që tu ku jemi na. O, këtu po vinë dokat. O, jam me këta shokut këtu. A janë të orat këtu. O, let's go baby, let's do this. Oh. Ku qa kena me bumër tash? Well, the place looks deserted enough. Sure. You head inside, I'll go round the back. Oh, fuck. Oh, shit. A duhet me myt? A duhet me myt këto aqysh? Looks like we're shooting our way out of here. U dësh pa tjetër me myt. O, qaj ku bo? You're in trouble now. O, zët qa bona. A bona mira keq. Behind you, Charles. More on the right here. Where are they all coming from? Look, Kushe, ku ngëll dit në kryja. Mr. Cornwall's going up to security. We got more of the bastards on this side. Move. Damn near got stopped. This fella really don't like getting raw. Let's just hope we don't run out of bullets. Come on. Shumë po. Watch out! What happened to keep this coal marker? They were seconds from finding us anyway. There's a goddamn horde of them on the left. Out of the way, Uncle. We got more on this side. Shit! Fire! They're coming in from the front. Watch it, Charles. Oh shit, shumë janë të ardha. I've got this. Ain't you glad now I insisted you come up? Oh, this is it. I'm officially Ta pimër dishka. retired. O, jenë të na djek këtë senën. Jenë të na djek. I didn't know we was robbing Cornwall. All right? If we don't get out of here soon, we're charcoal. O, na kanë djek. Ta, a i kun pikto o djema. O djema. A i kun pikto o por se... O djema, du të me ik piktu. Thaje. Come on, Arthur! Let's head to the woods! I'm gonna hang you down in something! Into the trees! Come on! Oh my god, qa të ndodh me bo me na po dëqi. A ka me ungër dishka? Me bo me na po dëqi shipe që jena që si të lashe. Komu nervozu shumë e para. A i normal që na një mën, po komu nervozu thot qa keni bon. Where are we going, Bill? We'll try to lose him! Ta pi edhe pak shipe, po du të me pi shipe për me ma... In the woods! Let's split up a bit. Try to confuse them. Arthur, with me. Okej, po më thot shipe mu më shef që tu diku, në pyll, në mal, për mësme na po. Oh, shut the hell up! Quick! Behind these rocks. Ajde fshina të që ta gurzit, po thot. Okej. They're coming this way. Jena fshina që ta. We need to do this quietly. You take the left and I'll take the right, okay? Your right or my right?
You see anything? Not yet. Është pak. Ç'është? Musha mje. Hajde shipet të shpërthejna me thik. Mr. Cornwall ain't gonna be happy about it. Bastard! Qashto shipe, qashto. Get the hell off me! Qashto shipe, mirë është puna. Arthur! Made a meal out of that, didn't you? Oh, just stand there, why don't you? Making an old man suffer. Took care of that, did you? Qashto, e myta shipe se ko kanë konë ne pas kanë zonë për funi ky këton. Uh-oh. Clearly those boys ain't as quiet as us. Guess we should go give him a hat. Okej, a pe që ben të nasulmu këta shokët. Mu isha me qitë high velocity qaja. Sa poska, S'jam t'i po më ku janë, a? S'jam t'i po mërë ku janë. Qashto, bablak! Ujo! A komo? Ha? Oh my god, qashto ndo faraksiu. Just about. Yeah, I'll deal with you later. We got some money, didn't we? Sure, but now we got Cornwall on our backs. It was an honest I'll mistake. leave it. Go on, get out of here. Every man split up. Go on, run quick. Good luck, gents. Stay quiet and move. 900 dollari pas na mora. Unë i pas na fitu vesh 100. Se edhe këtyne ja u kom do. Jo, në fakt, po 400 do këtë, çdo njoni ka 100. A 1000 se di, jo 900 dollari mora, pak e kena dhon kempit, pak neve djenë. A den fix po bëjmë. A e kam kalin ofër që to i shala son shlark, se me bo mu kon lark ku shkan me marë. Okej, ofër ku ka shqyr, hajde këtu, big boy. Okay, boy. Ai është shumë terra, ato shipe me shku ma shpejt shtëpi, i shala vesh nuk është larg. Okej, nuk është as ofër. Po as larg, po apet është ofër, nuk është larg. Kështu që shipe, po shkojnë atash apet te kempi. Po duhet me ik ma shpejt se pas kan alarmu policin. Pas kan alarmu policin shipe që është bon një far krimi edhe gjujtje me armë. Në toj po janë tonanjek, po zbesej që na shojnë se është not, po mujnë me na po duhet me pas kujdes se unë not shipe. Ta shipe në kësi vakti unë duhet vesh me fjet në shpiz, edhe është mjegu se është pyll. Shtu që mundet me pas shipe edhe shumë kof shtegran që si vakti. Adin qas ka, po si do qofë po këthejnë atash që ku jena ofër kempit. Shtu që t'ja fusën gjumë shipe. Inshallah dë që nuk e merë vesh që po e merë vesh, që se merë vesh si mos meraj vesh lideri kompit ku shko me marë vesh tjetër. Mirë, më rritëm shipe këta alo qutni me jenë se nuk është edhe atë shumë vonë. Po mirë, dhe me thonë, po mu isha mja njësë misionit, edhe pse është natë, s'ka lidhje edhe natën shqipa është mirë, bele natën ma lezet po është ka njerë, po është, dyqysh, sikur unë e peve vetën pozit të arthurit, natën është ma lezet, se është kërkush nuk qe, se për një me këtu nuk qoj natën shumë, sa ditën, e para, okej, atër shqipe, ta që kena misionin të Abigaili. E kena shqipe... Jose and John are looking for you. They went out to the moonshine stash, said you knew where that was. They was planning a visit to the Braithwaite place, but John needs to do something for Dutch now, so Hosea wants you to join him instead. Seems to be a lot going on. You're telling me. Okay, thank you. Okej, Abigaili shipe më tha që Hosea
ka dal me Johnin me t'lyp ty, tha. Ka dal, tha, me t'lyp ty, tha, ku jeni kon, tha, taj veni Mund njerë. E që ku ka shipe Hosea. Abigail told you that Hosea and John are looking for you out by the sun. Okay. Po, Abigail ka kallëzu, po thot që Johni edhe shpa ku e kam kallin, okay. Dhe me thot që jenë të mlyp mu, Johni me Jose. Shu që na tash do të shipe që atje me shku, edhe mu taku me ta. Sa ta ka ndoll mu të mlyp, shu që mos me ndodh najsen, si do mos në kitë not. Ka njerës po di shipe a me fjet ma mirë. Nalo, me shpaj. S'po di a me fjet a mu nisë në qitë vakt. Ajtë se bot dit shipe, pasha zotin. Besa në bot dit, dhe që ka ju në atjevesh, janë nisë tash dit bovon. Se këtu, bot shpet dit, në që se kryin misione, po me në histori në lojes. Dhe me thonë që të ofër mërë kuka, që kuka? Që mëre? Ka dal. Që kuku kanë këta. Hey, Arthur. What are you doing? Selling it back to where it came from. Why? I ain't got a market for it. They made it. They must have someone to sell it to. Stuff look kind of lonely out here. I think we'll cut ourselves a deal. I get you. You and Dutch was just doing your duty when you requisitioned it. Now I'm doing mine. All right. I should get going now. Aha, dhe me thonë, kjo ku ka shipe kjo vagoni që i kena marrë ata mund shajnat qatë hera, pe dini? Thank you, John. Aha, e tash ta mund shajnat me quhe me një vend, po thotë. Braithwaite horses, I think. Sure, okay. Okay, let's head out to the Braithwaite's place. You know the way? Yeah, I've been there. So, what exactly are we doing? This is the moonshine we took after blowing up the Braithwaite still, right? I think the good citizens taking the trouble to return their stolen goods deserve some reward, don't you? And it's time we made a formal introduction, like Dutch told us. Look, these are two big old plantation houses. All I keep hearing is they hate each other so much they can't see past it. I know. I've seen it. There's a gray boy and a Braithwaite girl carrying on a secret affair. I've been, well, helping them. The mind boggles. You think they're of use? Not sure. They don't seem to. Okay, jena tu I qu shipet që tu, mund shojnat, jena tu ja qu që tu njerëzë për me pi. Kinë se mu boj mirë me këta, po thot ky. Okay, stop po na thot me dorë. Hello, gentlemen, how are you? What's that in the back there? Moonshine, my fine fellow. May I have a word with the man of the house? The man of the house is a lady. Mrs. Catherine Braithwaite. May I speak with her? I want to discuss a business opportunity. I mean no harm. No harm at all. You may happily shoot me if I do. Okay. She's at the house. Që ku ull ky këto? Që ku ull shipe ky? Okay, dhe me thonë, kena orë shipe të që kë shpia që po quj kanë këta familja Braithwaite. Edhe dhe me thonë, kena orë këtu ku kanë një grue, po më ne e zoja shpis, shefe, I kësoj shpije, lady ku ka, Catherine Braithwaite po nduket, a që shtoj pa temen se di, e na kena orë mja prun kinse që to mund shojnat, rakijat, kinse mu bot mirë me këta. Ta shurim shipe të qa po nduket. What you want? Found something. Out in the hills. Thought maybe you was in the market for it. For what? Some liquor. I ain't in the market for what's already mine. The way we see it, it's ours. Well, with us possessing it, and I checked all over. For the life of me, I couldn't see your name on it. Oh. A, që kja ku ka shefica? Relax, I ain't here to rob you. Oh, it seems that's easy enough. Wanna do a deal? What do you sell that stuff for? $1 a bottle? Give us 50 cents. It's already ours. Well, look on it as a reward for finding the property. Alternative is we go sell it someplace else. The alternative is you get shot. Now, who wants to get shot over a bottle or two of liquor? Pay the man. Kena ardh mja shit kësaj. Opa, na dha pare. Pleasure doing business with you. And listen, we didn't take it. At least not without orders from... Oh, I know exactly who gave you your orders. Old Sheriff Gray. You know what? I don't want it.
In fact, sir, now you can do me a favor. There's an extra $10 if you do. Drive the stuff into Rhodes, head over to the tavern run by Mr. Gray, and give the stuff out for free. Mama! Hush now. I believe they call that a promotional expense. As you wish, madam. You boys come back sometime and tell me how you made out. Maybe we'll play a little cribbage. Oh! Next stop, the Rhodes Saloon. Wow, që mërsaj me... Here we go. Okej, dhe me thonë Shqipe na kena ardh mja shit kësaj se na ka thonë Shqipe sherifi neve. Na ka thonë Shqipe qaj sherifi Gray që kem aty brenda qaj që kesi i pjaft. Qaj na ka thonë neve mja qu që ta mund shojnë atë kësoj plakës. E kja po më thot, vesh që na ka thonë aj, po thot na s'kena me po menej mi marr. Dhe me thonë kena ka pagujt neve, po nuk na ka morr ato. E po thot shkët tashti që te saloni Gray, edhe jepja po thot njerëzve fala, s'krejt qëtu. Për i nati. Dhe me thonë nuk pidem na po thot, edhe pse mi pagujti, po s'pida. You and Dutch already have that thing going on in town. Oh, gabim po mi bre. Oh, e prisha. Yeah, Mr. Gray. That's it. Now we're inserting ourselves in his blood feud. We'll need something. I ain't playing dress-up. You know my feelings about that. Of course you're not. You're a clown's... A mujna qështu me shku ma... I'm the clown. You're the brother turned idiot. Just look sad and keep quiet. Even you can do that, Arthur. Oh, I have to. Put this hat on. Ka vun kapuç. Ma ka vun I kapuç. This pipe. Bring your lip forward just a bit. Squint. Oh, perfect. Yeah, what about you? Shh. You can't speak. You're turned idiot. Right. Broke poor Mammy's heart. There, Fenton. There, don't get mad now. Qëtu. Rhodes Parlor House. Qëtu Shqipe kena me ja prun tash këtu... Okay, Fenton, stay calm now. For Mama, she loved you so. Just a shame you had to... Okay, po më thot mi marr mund shojnat. Grab 2 cases of that stuff and follow me. Okay, ata Shqipe për një ikim këtë plakin. Gentlemen! Gentlemen! Që me lu në gojke. Ai fort është Arthurit be. Hello, I'm Melvin. This is my brother Fenton. Don't mind him, don't madden him. He's turned idiot. Killed our mother, but it weren't his fault. How'd you boys like a couple of bucks? I bet you would. One for each of yous. We're in the new trade of advertising, which is an American art form about ensuring people buy the correct things. I don't know. $1 more. Says give us half an hour. What harm can we do in half an hour? Go along now. Enjoy the money. Come along, Fenton. Let's hand out the liquor. Okay, mja dhon Shqipe tash këtu në salon, në salun. Okay, po më dohet që tu mja dhon pi përmasit. Që? Gentlemen! Gentlemen! My name is Melvin. That's my brother Fenton. He's a bit funny, but boy, can he pour drinks fast. For the next 30 minutes, the drinks in this here bar, in this here town, are entirely free. The only rule is that you gotta drink them, so hurry up, put old Fenton to work. Don't get him mad, though. His mama made him mad, and we buried her. Poor thing. Now come up to the bar, everybody. Come on, fellas, it's your lucky day. I'll have one, Fenton. A gift. Bounty. It's a sin to look a gift horse in the mouth. When I see a gift horse, I avert my eyes. That's some strong stuff. Just keep them coming. Drink up. Don't be shy, boys.
Unë po duhet m'ja mush. Gray won't be happy about this. Another bottle, Fenton. These men are dry. Opportunity. Now it's your opportunity. Where's mine then? Come on. Come on. We got work to do, my boys. Let's go. You're a fine man, Fenton. A fine man. Don't listen to your brother. Come on. Over here, Fenton. Come along. Fenton. Ka, e jau ku mush këty në kretve falas Shqipe, qysh më ka thonë aje ploka. Amo ku kanë dik, ta kretë ku kanë pjaf tash. Besej që është bon për një arsye Shqipe kja, për me mujtë min pjavën e këta. How rich are you? Oh, wife is gonna kill me. I only went out for milk. I'll have one, Fenton. Free drinks. Up you come. Don't be shy. Well, that hits the spot. Keep them coming, Fenton. Just keep Ka, okej, besej Shqipe se ko më bon të shka e madhe këtu, që jem të i pjaf ta. Drink up. Drink. Oh, policia. Good evening, gentlemen. Quiet libation? You. Me? You're the bastards who stole the liquor we was gonna buy. Gentlemen, we're in advertising. Come on in and have a drink. That's our goddamn liquor. An honest mistake. Boys, get him! I want both those sons of bitches. Okej, që ta Shqipe ku kanë lemojnë Raiders, ku kanë qaj gengi që na ja kena vjell që tonë. Ka dorë këtu po thot ju jeni që ata që na keni vjell. Good job, Arthur. All right, Arthur. We got a special hole for your You fools are playing. Okej, duhet me dalë ma shpet për këtu. Okej, Shqipe. Upstairs, hurry. A, nalë ku ka mërë ky? You fools are... Arthur, help! Duhet ma shpet, ec, nalë. Me! Right, Arthur. Ta ashtu, e shpëtova se ke, ja pas kanë gjitë. Është pak mërë të pi t'i shka. Kuko sa shumë po s'ka bre. Let's go. Oh! Kësa mërë poshtë! Oh, no, na ja me ka gjytë pinalti të. I'm getting us out of here. Vështë pak të pi di shka se jam shumë keq, muj edhe me dek se kam pak energji. Ain't gonna let this go, are they? over there. Edhe di shka vështë pak. Vështë pak hajnë të mjekë për mas. Look out, more of them. Hide us up. They're coming out of the... Didn't think we would find you. Hit the moonshine. There's more to your right. Ashtu. To your right. I want both those sons of bitches dead. Look out on your right. That's it. You fools of train. I see it. Okej, treni na shpëton. Treni na shpëton. Behind you. Think you can steal? It's a real fight now, boy. Ashtu. Ku shipe. Ma ka nuk shumë energjin. Shkon mirë pastaj te kempi me mujt. Yeah. Ahead of you. We run the liquor around here.
Që kjo genga që ty në lemojnë ave jene shumë të shishipe. A jeni toj po se qfar geng kanë që ta lemojnë. Një kom thonë që ta është gengi I këtyne, shumë e ka një geng të keqe. Oke, s'ka mo po thot, E ka një geng të keqe këta. Ma të këshi se o gjysku. I reckon it's more they don't want another gang on their patch. Okay. Pull off the road here. Okej, që tu pënol na po thot. Pse pënol na që tu? Alright, we're good. Yeah. Remind me never to take up a career. Që tu mu What was it? Advertising. Yeah. You think that woman set us up? No, I don't think so. Maybe. This place is odd. Yeah. I keep seeing those fellas. Some local militia. Clearly not too happy to have some new competition. I'll go visit old Ma Braithwaite, see what's what. Why? We've been making money. The chest is filling up again, slowly but surely. Part of me thinks we just get ourselves good and lost. But we still need a lot more money before that can happen. So, for now, let me go give old Mrs. Braithwaite some of this moonshine as, well, let's call it a peace offering. Sure. That was fun, Fenton. We'll make an actor of you yet. I'll go speak to Dutch. Okej, dhe me thonë, ky po shkon ta ja plaka, te ajo Braithwaite që na ka quajtur, po kthejnë ata te What do Dutch. you think? About what? The fine folks around these parts. Oh, real nice. Exactly. On the one side, we have got the Gray family. Scots, degenerates, drunkards, the local law. You couldn't make this stuff up. Rich as Croesus. And on the other, their mortal enemies, the Braithwaites. Moonshiners, hypocritical, both rolling, we believe... in gold. And in the middle of it all, you got some inbred retelling of Romeo and Juliet. Exactly. So what you boys thinking? We try to rob them both. Oh my God. You sure? What? Why not? Because we got lawmen in 3 different states after us. Last thing I want is to get us into trouble, but we need money. Now, we have the opportunity here to put ourselves in the middle of something ain't nobody gonna know we was here, because even without us, these fools are gonna kill each other anyway. Okay, well, Hosea's gone back to see that Braithwaite woman. Good. Hosea should definitely take the lead on Oh, this. qa po dojnë me I sent bon. Sean over to Braithwaite Manor, too. Nuk e Now, keni you can idenë meet qa up po with dojnë me them, bon. Or join John and Javier at the Gray's place. Something to do with the Braithwaite's prize horses. Well, how the hell did we get in at the Gray's place? Sheriff Gray kindly put in a word with his father. It ain't that complicated. We gotta convince each family that we're on their side, and then we rob them both. Before they figure out it was us that done it, and not the other lot, we'll be long gone. Think of it as payback for my daddy. Payback. I ain't in the revenge business, Dutch. Least of all for something happened a long time ago. Well, I guess we all gotta pay for something. Now, if you will excuse me, Arthur, I got to write a letter. Okej, nuk e keni idenë Shqipe çka po don me bon Dutchi. Dutchi Shqipe po don me e vjedh shtëpinë e qasoj plakës që janë aty ata milionera, mu i me thonë kështu në fjalë, t'nalt, edhe me vjedh shtëpinë e aty në tjerëve që quhen Great, ai shtëpia tjetër Shqipe, ku jena kon më herët ai djalë që ja kena qenë atletën që e ka dashur atë femrën Penelope. E të 2 shtëpijat e mëdha po thot me shku të çata familjat e pasura edhe mi vjedh. Më tash i kena na 3 misione tjera që na u kanë hap. Njëna është Leni. Leni po don me fol me ty po thot. Leni. Tani i patëm edhe 2 tjerë. Okej, një kena më larg. Një kena te Hosea. Okej. Hosea shipon çaj ploki, manen men. Me njoh pak personat. Hosea shipon që ky ploki që ka shku te çike shtëpia aty në të pasurve. Që tu shipon është ai shtëpia e çasoj plakos. Që on shipë shtëpia e pasur këto dhe ka shumë ushtri, po më ne kësaj sigurima që e mbrojnë këtë vendin. Edhe pastaj kena misionin tjetër e Johnit. Dutch told you to meet up with John and Javier at the Gray's Palace, something to do with the Braithwaite's prize horses. Okej, do me thonë kena Lenin që tu, që po dan me fol me mu, pastaj kena shipe
Gjonin, që po doj ka Gjoni, pas ka thonë mu dëqi me shku të Gjoni edhe të javjeri, për me bon diçka për quajt, për çmimin e quajve të breathweightit. Edhe këtu do të me shku, e në fund dhe lojnë atë që tonë, Joseu, njerë që ta dyat pra. Ma ze kena Lenin që të ofër, qojna të Leni, para se me shku shipe të Leni, vesh po kom qef mi marë disa gjona unë këtu mi marë, që unë muj mi marë që këta mi bëjnë për mu. Vesh pak po është taj veni, për me marë kësi be, që janë ushime me hongër me pi, duket është... Jo, këto është kasapi, është pak se... Ku ma arru bash kushima këtu. Oke, që ku poska. Birë ku, ka ikë më qfar birë, se tani më bon trubull. është pak ku e ka bat venin duket. Jo, besoj mos është të vendi jem që aty pra. Besoj që tu të une, vesh për mas. Qëtu më duket. Si të ka. Po që qëtu. Amo për momentin s'ka ku gjoha. Oke, ata shqipena përshkena për të Leni. Edhe të këshërmi që apo na thot Leni, që apo të dishka me full me mu. Që e këta dytë këtu? A u knoqet bre, shikane qive. Hi there, Arthur. She wiggled her ass, looked up, smiled, and said bear down on your auger, for I know... Apo don me lujt poker, po thot, ikë më shfar poker. Things went on and on for a week, 10 days. Qëkojna të Leni shibe, ky Leni më do këtë është qaj Zizaku. Arthur! Yes, kid. You got a lot on? Just hunting for all this hillbilly gold that Dutch and Hosea seem to think is out there just waiting to be stolen. Why? I got something. Could be good. Yeah? Yeah, I was in Rhodes talking to some of the colored folk. They said there's a gang of fools holed up in the swamps east of here who think their war ain't never ended. The Civil War? Yeah, apparently it's still raging in these fools' minds 30 years later. Okay. That ain't my point. These ignorant fools are weapon dealers. And in their dealings sometimes sit on a decent pile of cash. Yeah, been selling weapons to Cuba and South America for years. Anyway, the old boy I was talking to reckoned there might be a bunch of cash just sitting around. And failing that, maybe a nice stash of weapons. It's just a bunch of crazies, Gardner? Exactly. Well, worth taking a look at least, isn't it? That was my thinking. Said it was at some place called Shady Bear, deep in the woods. Okay. Okej, po s'ka shipe ky edhe një vend për po s'ka dëgju diçka ku mujna me marr pare. All right then. Let's go rob some fools. Interesant shipe se këtu kret më shumë për para on fjala. Kena me shkup të disa persona që ky piniv ka po s'ka dëgju, që po mujsha të do persona me shku edhe me vjedh diçka të ta. Të me thonë po thot ata sigurima që e rujnë, që atë vendin një shumë po thot dëpta, dhe nuk janë kështu të rrezikshëm që mujna po thot qysh dush mi vjall ata. Pse ju po thot me shku mi këshyra, dhe me shku mi këshyra mos po mujna diçka me po, pse ju. Hajde shibe, let's go. Qysh po shihet vesh notën, është të na mojt ma shumë koha, po më nej, po dhe. You know, I might have met these crazies before. You been drinking again? No. Well, yes, but no, that's not how I might have met them. I think some of them harangued me and Sadie when we were coming back with supplies. Mrs. Adler? Yeah. And Mrs. Adler did just fine. More than fine, actually. She's terrifying. But I got a notion these fellers is one and the same. Yeah, we won't find no shortage of angry peckerwood idiots in the state of Lemoyne. That's for sure. Is it really that different in this state? We haven't come far. It seems like it is. These boys got a manner about them, but I haven't necessarily noticed. All respect, Mr. Morgan. You wouldn't notice. Might call you a nigger lover. You see us riding like this. What the But most of it is a glance or a word.
And after that, a visit in the night. Out west, Out west is out west. And you're all who you are, right? Decent folks. But some places down here, they judge differently. Well, then, guess it can't be so easy for you, Lenny. Sorry you're caught up in this. Well, I guess their gold's still shining, and their guns still shooting. So I'm game for robbing any and every one of these bastards for all they got. Okay, then. Plus, it beats being lynched back in Blackwater with all of you by my side. I guess it does. Okay. Feels like we're close. It's a rundown old plantation house, down in the bayou somewhere. Let's take it slow. Okej, që tu ku ka veni, të qëta shtëpijat po dhe që janë të prishta që të poshtë. We're gonna wanna strategize a little before getting shot at. Of course. Që të They poshtë. said find the old battlefield and keep on going. Në koma I don't me... think this is the place to be leaving the horses. Okej. Le kalin dhe tash. Oh my god. La po tu ka me ca. Yeah, I've been here before. I can see the wrecked old Civil War weaponry. Kaj, sa u bona po dolltar se që aty du të milion kuajt. S'ka ndoshtë alo me ec. See that church up ahead? They're supposed to use it as an outpost. Heard they got men going between here and the big house all day. Okay. Look at this field. Imagine getting caught up in a fight like this. Yeah, I don't care to. Hold those reins in. Let's just take a look around the place. I hear you. It doesn't look like anyone's here. We don't know that for sure. Let's have us a nosy. Oh! Say something if you're gonna stop, okay? Hear that? Someone's on the track. Okej, që këtu ku ka konë një kish e braktisur. Do me thonë nuk është më e prishtë, është. Oh, ku ka... Look there, a wagon. Let's see where he's going. You're on me now. Right behind you. Okej, po më thot me njek që atë vagonin shipe dash. Let's go. Let's keep our distance. Just two fellers out on the road. Yeah. Hey, does that look like dynamite in the back there? It looks like we're onto something. Duhet me njek që atë vagonin, ama nuk duhet me bon shumë zhurë. Bring your sighted No. I'll take the other side. Do me thonë që tu po duka me ardhë, për me... që tu e pas kanë vendin këta, Get your back against the wall there. Okej, po më thot që tu mu më shef. Okej. What you see through your scope? Just a moment. I'll wait on your say. You got men covering the house. Got a Gatling gun up there, too. Well, they got that house locked down real tight. I know dynamite crates when I see it. You got something, right? Oh, we got something. We can hit them head on, fight them honest. Or you could go down there acting friendly. Friendly? With these folks? Just draw them into one spot, then I'll start shooting. Well, that might be the dumbest idea I've ever heard. But hey, I'm always up for a performance. So, what are we doing? Okej, do me thonë ky leni shipe kem të bona plan për me shku të qaj shtëpia me vja dhe kem të shiku një shtëpin se si duket
qysh është, mu po më thot, a pjanisën piktu po thot mi gjujt dinamitit atje për mu shpërthy, me eksplodu, apo thot po ki qef me shku ky Leni të atati poshtë, edhe me full me ta mi bon pak kinse mi mashtru, për mi qu offer dinamitit edhe mi myt krejt. Mirë po shipe besoj që është keq me qu Lenin atje, se po tutna ma mirë shipe pithon këti pianismi direkt dinamitit, ose me qu Lenin atje poshtë. Hajde ta që Lenin ta që qa po bëhat? Go on in, kid. Give them both barrels a charm. Wouldn't try anything less. Okej, po shkon shipe Leni. Okej. Po shkon Leni, inshallah s'kum po keq diçka, inshallah s'është. Shikon e Leni. Today is a fine and fabulous day, as all days, and so may it be. Praise be, my people. What do you want? Praise be, my people. Praise be. Now, I come in peace to discuss the merit of glory and interest you in eternity. Ta shpediu në psaj mi bon offer njëni tjetrit. Vesh pak, se mu më duhet me pi për synin diçka. Mu duhet me pi diçka për synin, për me mujt mi gëdit krejt mi bon. Praise be. Now, are you? Edhe njerë. Will you be saved, my brother? Edhe njerë. We're doing. Huh? Praise be. I want you out of here now, boy. Vesh pak. Vesh pak. Pse s'po më bërë... te kali e kama. Vesh pak. Pret mërse te kali e kama të kaloshin tjetër mërë nonën. Vesh pak. Ku kesh ma irët mërë. Okej. Ecë ma shpet. You down, my family. Get out of here, you darky. I said a miracle shall strike you down. Qajo bre! Let's go baby! Që to e dish ta be une be. Kush janë të menqëm si kur na bre? Shikane bre shipe. Kao e që ja kena lujta. Vesh edhe une jam i forta. Qashtu këtë ditën shipa apoje. Tak, ket me taktik. Vesh pak. Rime një vend t'i Leni. Still alive, kid? It's almost like old days, huh? Mos muj me pi diçka pet. Be që ky syni është pak problem. We're doing fine. Back to the house, everyone. Arthur, up there on the veranda. He's going for the Gatling. Look out, he's firing. Hell, that gun can shoot. Pas syn s'po ban be. Keep your head down, kid. I'll take the shot. I can't move for all this shooting. Arthur, do something. Qashto. Te. But you're glad I cut you in, huh? Qa jam t'i bo mërë kështu. Okay. A ka ma të fort. Hey! You didn't get the news? The fight's over. A ka mërë ma të fort, pasha zotin, I kena shkatru shipe, ha? Quick,
Any men in the area would have heard that. They might be on the way. Okej, vesh pak shipe po më thot hi brenda tash me kontrollu. Let's search these wagons, okay? Vesh pak unë t'i kontrolloj që ta njerëzit një herë. T'i kontrolloj unë që ta njerëzit. Se këta kanë diçka në përgjepa. Po më thot shipe me kontrollu mos kanë arm, këta genga, se kanë armë më shumë për armë, me këshirë mos kanë këto. Po më thot me këshirë mos ka armë. What do you got? Oh, që tu poska diçka më duket. Apo më duket mu. Që? Që tu poska arma se në venë më I'm not duket. leaving here until I know we got something. Okej. Klej po, aha, po do që tu me yp. Okej. Pra me kontrollu. This is full of new rifles. We can sell those, right? We sure can. We'll check the rest later. Now, come on. I pos na gjet këta arma qipe për mishit. Po më thot mujna mishit që ta krejt, për me mujta me bon pare. Okej, ide e fort. Për mishit qipe, për me bon pare. Vesh qaj kena bon që tu, sëm për muj me menu, ha. S'ma ka morë menja qipe se mujna që shtu shumë ka pas. You want me to drive, Arthur? Come on. G up. Fall in. Se kom besu që ka me pas që ka që edhe ma ka morë menja. Se ka me pas, po... Së kun... Coming our way. Keep it together here. Hey, stop! What's a black feller doing coming out of Shady Bell? In one of our wagons? Ik be mos nal ma mirë t'vjen. We was doing some business with your brothers back there. You don't look... Qashto. Valla probleme kini me Arthur Morgonin ju. Kaj, qfar ka u boj, që shpja rock, bam, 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 e qatë të tret. I should think we're out of the woods then, so to speak. U mnolën shipe më thanë ku po shkani, anë e këni. You did good. We did it. Well, let's get to camp before saying anything like that. I know Sean's been bringing in quite a lot lately, and I wanted to... It's good to have something to show like this. Sean's a loudmouth bragging. Don't worry about what Sean does. Hey, I like him, you know? Well, so do I. Against my better judgment. Just, you worry about you. He wasn't on Leviticus Cornwall's train with me. We had to dig him out of Blackwater. But nothing. Me and Dutch, and everyone who counts. We know what you do for this gang. We notice. Keep it up. You're gonna start seeing things change for you. Okay then. Okay. Thank you, Arthur. Okej, shive. Kena bo shumë për këtë kempin të dytë. Unë e mas shumë të, po dijet. Po këthejmë japet të kempi, shipe. Pasha zote, që do shipe ka qenë shumë t'i shka një faraksion shumë i madhë, muj me thonë që unë e po ta qef me mi kontrolu njerëzit pak mi marrë në përgjepa që si sene për me pise edhe na u kam paksu, po e bona pak ma të shpejt, isë që kontrolloj në ajer tjetër këtë kam ko. Let's get there. Që edhe kuajt e tonë për në nekim, bro, pa. Sa të menqët. Tash ku t'i shet dëtë që këta armët. Wow, thot. A din me nëzis prejse mi shqit se shumë shtrajnë kushtajnë mi shqit glans të reja janë, për që atonë. Arthur, Lenny, coming back. These are fine rifles. Right? I'm gonna keep one, just for me. Oh. Hey, I always enjoy riding with you, kid. You know how to fight. Hey, you too. Oke, që shpëshjet e mur Arthuri shipe që të armën për veti, po thot pe moj une një të rej, po thot. Mirë, qa është? Pa na pëlqen. Pale sa e furt është, ha? Oh, Compendium Updated Bolt Action Rifle. Oh, pale sa e furt është kjo arma. Që mërë sa koka. Wow, qëfar damage-i po bojnë ka.
Mirë, okay. Ata shipe, kjo loja ka dhe normal, shumë aksione tira, shumë sene shipe, kështu që unë po kam qef me përfundu me që ka shipe. E dini shipe qa do të me bo, komentenin që se ju ka në moment interesant, dhe komentenin e dini si gjithmonë për pjesën tjetër, mytne me like, bëni shumë like a shipe për me arë pjesa tjetër, kështu që si gjithmonë mos arreni që është me modha me bë subscribe, dhe vetë në rasi, rujtë zoti, dhe shpasoj, falem të ishë dhe gjithmonë e të ne juj, miru pashim, dëshimi shumë shpejt në video të rasi që vinë, miru pashim.